Të gjitha vendimet e Bashkisë Shkodër në lidhje me rinin, sa i përket zbatimit apo mos zbatimit të politikave rinore, tashmë do të mbikëqyren nga Këshilli Rinor Bashkiak, i krijuar me mbështetjen e organizatës Lëviz Ulbenja. Kryebashkiakja e Shkodrës Voltana Ademi tha se qëllimi i krijimit të këtij Këshilli Rinor është institucionalizimi i tij dhe mbikëqyrja e punëve të qeverisjes vendore, ndërsa vuri theksin tek projekti për ngritjen e qendrës multifunksionale për të rinjt. Objektivi kryesor, sikur se e përmendëm më përpara, është krijimi dhe institucionalizimi i Këshillit Rinor Vendor, një ndër projektet e rëndësishme që ne kemi dhënë rëndësi të veçantë, por që kemi mundësuar që të kemi edhe fondet përkatëse. Është projekti për ngritjen e qendrës së parë multifunksionale për të rinjt në Shkodër. Ne kemi quajtur Yes Future, një projekt i aplikuar, i ideuar nga të rinjt në partneritet me Bashkinë Shkodër. Drejtoria e Lëviz Ulbenja Valbona Kuko tha se Këshilli Rinor Bashkiak është pikërisht struktura që do të zhvilloj presion pozitiv ndaj vendimeve të bashkisë. Projektet të cilat ne aktualisht po financojmë janë dhe trajtojnë atë çka është më rëndësishme për qytetarët, përmirësimi i marrëdhënies, rritja e transparencës, llogaridhënies dhe përgjegjshmërisë së të zgjedhurve vendor. Do tjetë kjo strukturë e cila do të ndikoj dhe ushtroj presionin pozitiv dhe do tjetë vigilente për të parë dhe për të monitoruar në vazhdimësi se si këto angazhime po zbatohen. Pjese e këti takimi ishin këshilltar të Bashkisë Shkodër, përfaqësues të shoqërisë civile, student dhe gjimnazistë.